Lejoni t'ju falenderoj gjithve për prezencën tuaj në këtë takim. Për shkak të protokolleve shëndetësore, e kemi pasur pa mundur të kishim një numër të lartë pjesëmarrësish, kështu që ju kërkoj ndjesë të gjithë atyre të cilët kishin dëshirë të ishin me ne sot, por e kemi të pa mundur teknikisht. Jam i bindur që fal masave të mara, fal institucioneve shëndetësore, por dhe vedijes qytetare, do të dalim së bashku dhe nga kjo situatë e vështirë. Më lejoni t'ju shpreh përshëndetjet nga lart të drejtuesit ton politik, të cilit i urojmë shërim sa më të shpejt. Kjo është nisma jon për secilin nga ju, sepse çdo votues në zgjedhjet e 25 prillit nuk do të votojë vetëm forcën politike si bindje personale, por çdo votues do të ketë mundësinë të zgjedhë dhe kandidatin i cili do t'japi besimin për ta përfaqësuar. Shqipërinë të gjetur në intubim në vitin 2013, u zotuam të gjithë që u takthenim në jetë. Dhe sot ecim koklart drejt të armës, duke besuar që çdo premtim është kthyer në vepër. Ky shes sot është një vepër, jo një premtim. Lungomarja është një vepër, jo një premtim. Rruga e Lumit të Vlorës është një vepër, jo një premtim. Do na duheshin orë të tëra për të numëruar veprat në qarkun e Vlorës, por njëkohësisht muaj dhe ditë të tëra për të numëruar veprat në gjithë Shqipërinë. Por këto le t'ja lëm historisë. Jam i bindur që këto vite për Vlorën dhe për gjithë Shqipërinë do të jenë kapituj të vjerë. Ndaj ne sot jemi gati për mandatin e tretë të Partisë Socialiste me Edi Ramën. Nismë son, deputeti që duam e ka shprehur dëshirën shumë të rinj dhe të reja, shumë njerëz të cilët besojnë se Partia Socialiste është e vetmja forcë që mund ta ndryshojë dhe mund ta çojë përpara Shqipërinë. Ndaj ne ju urojmë suksese të gjithë aspirantëve për t'ju bashkuar skuadrës fituese të Partisë Socialiste dhe nxisim këdo të rinj dhe të re të aplikoj sepse procesi është në vazhdim. Më lejoni që në emrin e shumë aplikantëve dhe kandidatëve deputeti që duam kemi prezent sot këtu në takim, të ftoj Ledinën, një përfaqësues e tyre, dhe njëkohësisht ju bëj thirrje dhe ftoj çdo të ri dhe të re, çdo njeri i cili beson te Partia Socialiste ta aplikoj sepse procesi vazhdon të jetë i hapur. Suksese, shëndet dhe mbarësi të gjithëve. Faleminderit. Faleminderit Anduel, përshëndetje të gjithëve. Unë jam Ledina Merkaj, pedagoge Universitetit të Vlorës, 15 vjetë në stafin akademik të këti universiteti. Kam përfunduar studimet e larta pranë këti universiteti, studimet pas universitare në Universitetin e Tiranës, studimet post-doktoriale në Universitetin e Portos në Portugali, dhe tashme jam këtu kam zjedhur të bëj qytetin tim më të bukur. Zgjodha të jem pjesë e platformës deputeti që duam. E zgjodha sepse më nxiti ideja që kjo platformë ishte një risi, një qasje e re, që zoti kryeministër u jep mundësinë të gjithë të rinjve, ne, të bashkohemi së bashku, na jep mundësinë ne, pa nepotizma, të japim idetë dhe kreativitetin tonë dhe energjinë tonë për këtë qytet, ta bëjmë edhe më të bukur për Shqipërinë që duam. Zgjodha të jem pjesë e skuadrës fituese të Partisë Socialiste, sepse besoj në bilancet pozitive që kjo parti ka dhënë. Besoj që qyteti im ka ndryshuar shumë, është bërë më i bukur. Le ta bëjmë së bashku, edhe më të bukur. Çfarë ka Evropa më shumë se ne? Asgjë. Jemi ne që ta bëjmë Shqipërinë, Vlorën më të bukur se Evropën. Zgjodha Partinë Socialiste, pse? Sepse i jep mundësinë dhe i ka dhënë mundësinë, ka fuqizuar figurën femërore, gratë dhe vajzat. U ka dhënë të drejtën për të qenë të barabarta në parlament, që me zërin e tyre vital dhe kreativitetin e tyre të japin energji qytetit, shtetit, vendit tonë. Prandaj, ju ftoj, ju të reja, gra dhe vajza, të jemi aktive në këtë fushat të re. Të jemi aktive që Vlorën të bëjmë edhe më të bukur. Zgjodha të jemi këtu, që së bashku të jemi një skuadrë e fortë për të bërë këtë qytet dhe këtë vend, si Shqipërinë që duam. Kam kënaqësinë dhe nderin gjithashtu të ftoj një nga zonjat tona të nderuara të politikës dhe qytetit ton, zonjën deputete Vilma Bello, njëkohësisht dhe kolegen time. Faleminderit. Mirëdita të gjithëve, ku më mirë
se sa në këtë vend, ku më vlerë se sa në këtë qendër historike të qytetit Vlorës, në këtë qendër të transformuar rënjësisht, falë vëmendjes të qeveris, falë vëmendjes së kryeministrit dhe deputetit tonë Edi Rama, në asë një vend tjetër nuk do të ishte më i bukur dhe më i vlerë këtë takim se sa këtu. Në këtë nism që Partia Socialiste promovon dhe të gjithë ju jeni bërë pjesë dhe ne të gjithë bëjmë thirrje për të qenë pjesë, ky takim e bën më të bukur gjithë të rinjtë të rejat, të ngjyrat e ndryshme që të rinjtë të rejat i japin, profesionistë të gjitha profesioneve. Ky takim nxit zë fort të gjithë këta të rinj që duan të bashkohen me ëndra dhe përkushtim, me kurajo dhe motivim, nismës së Partisë Socialiste, deputeti që duan. Dhe kjo nism, kjo ftesë e Partisë Socialiste, është një dëshmi më shumë e ndryshimit të partisë sonë socialiste me partitë e tjera. Është si të themi të krahasojmë dritën dhe diellin me errësirën. Patjetër që kjo është një dëshmi më shumë. Përballë atyre partive që në më të mirën flen, por jo vetëm flen, sepse kjo është e mira e tyre, një e dëmshme shumë. Pse e dëmshme? Sepse ky vend që ka nisur të ecë bindshëm, asgjë nuk vlen për këtë. Për të ecur ky vend, jo vetëm nuk duhet fjetur, por as nuk duhet mashtruar si që ata bëjnë. As nuk duhet gënyer, as nuk duhet zhurmuar për zemrat dhe veshët e shqiptarve. Dhe kjo është vetëm e dëmshme. Ata ose mashtrojnë, sepse nuk kanë alternativë tjetër, ose dëmtojnë gjithçka që ecën mbarë, ose largojnë njerëz nga rruga e tyre. E ndërkohë që ata flenë, zhurmojnë, dëmtojnë, largojnë njerëz, Partia Socialiste kërkon. Partia Socialiste kërkon njerëz të rinj, të talentuar, energjik, me projekte të reja, njerëz të veprave konkrete, që të përfaqësojnë denjësisht zonat e tyre elektorale. Partia Socialiste vazhdimisht kërkon kandidatë e saj më të mirë, sepse duam të vijojmë të kemi Shqipërinë që duam dhe Vlorën që duam. Duam atë për cilën Partia Socialiste është vot besuar nga shqiptarët në mandatin e parë në 2013-ën. Është besuar sërish në 2017-ën dhe do të konfirmohet dhe do të besohet sërish në mandatin e tretë në 25 prill të 2021-shit. Nuk është thjesht e dobishme që të merresh me politikë. Është nga ana tjetër edhe sfiduese. Për këdo që ka për herë, dëshirë dhe ambicie për të zhvilluar veten dhe shoqërinë. Apo është edhe impenjative për këdo që ndjen nevojën dhe detyrimin për të ndryshuar gjërat që mendojnë se nuk shkojnë ashtu siç duhet. Dhe vetëm politika ta jep këtë mundësi. Edhe mua vetë, politika ma dha këtë mundësi. Ma dha qysh kur në 2015-ën isha pjesë e skuadrës së Këshillit Bashkiak në Këshillin Bashkiak të qytetit tim. E më pas si pjesë e skuadrës fituese në 2017-ën si deputete në Parlamentin Shqiptar. Po, është shumë e vërtetë. Ndihet një vlerësim i jashtëzakonshëm, ndihet një përgjegjësi shumë e madhe për vlerësimin që Partia Socialiste të ka dhënë, për besimin që kryeministri më ka dhënë, por kjo sigurisht çdo ditë mirënjohjeje e këtij vlerësimi dhe e këtij besimi të madh është punë reale, është komunikimi vazhdueshëm me njerëzit, është përpjekje e pafundme nga të cilat nuk duhet kurrë të lodhesh. Vetëm kjo është rruga e Partisë Socialiste. Vetëm kështu Shqipëria do të vijojë rrugën e ndryshimit të mëtejshëm për një Shqipëri evropiane. Vetëm kjo është rruga e fitore së mandatit të tretë me Edi Ramën kryeministër. Kujdo që ka aplikuar dhe do të aplikoj për të qenë pjesë e Partisë Socialiste, i uroj përzemërsisht shumë suksese, me një mesazh shumë të sinqertë. Keni gjetur hapësirën më të mirë, më të drejtë, më të besueshme për të qenë pjesë e Partisë Socialiste të Shqipërisë, për të treguar veten, për të bërë më të mirën tuaj e për të përfaqësuar denjësisht komunitetet nga vini. Dhe jam e bindur se bashkë do ja dalim me njerëzit dhe për njerëzit, me të gjithë ata që janë bashkuar dhe do t'i bashkohen Partisë Socialiste të Shqipërisë për ta çuar drejt fitores në 25 prill të 2021-shin. Suksese Partisë Socialiste, suksese të rinjve dhe të rejave, të gjithë profesionistëve që janë bërë pjesë e kësaj platforme deputeti që duam.
Dhe tani, të dashur bashkëqytetarët e mi, kam nderin e madh të ftoj këtu para jush kryeministrin e shqiptarëve, kryetarin e Partisë Socialiste, deputetin e Vlorës Edi Ramën. Shumë faleminderit dhe së pari bashkohem edhe unë me urimin për një shërim të shpejt për drejtuesin politik të qarkut, mikun tonë përbashkët Damian Gjiknurin, i cili si shumë e shumë shqiptar tjerë duhet të përballet në këtë moment me armikun e padukshëm dhe përmes këtij urimi dua t'i uroj çdo të mirë dhe shërim sa më të shpejtë të gjithë atyre që në këtë moment e kanë këtë sfidë. Dhe në ndërkohë dua të falenderoj nga zemra gjithë ekipin e spitalit të Vlorës, në radhë parë drejtorin e spitalit, Brunën, për punën shkëlqyer që kanë bërë së bashku natyrisht me ministren tonë shëndetësisë për një transformim fantastik të spitalit të Vlorës, por edhe për vënien në dispozicion të një hapësire të konsiderueshme të spitalit për mundësinë që të gjendemi në kushte kur duhet të zgjerojmë frontin e mbrojtjes nga Covidi. Dhe ajo që ne sot pamë në spitalin e Vlorës, shpresoj që shumë të tjerë ta kenë parë dhe ta shohin përmes mediave dhe po ashtu përmes rrjeteve tona sociale, është pa diskutim një dëshmi kuptim plot e një të vërtetë shumë të thjesht, që propagandë bëjnë ata cilët flasin dhe tregojnë një realitet që nuk është realiteti i spitaleve tona sot, ndërkohë që ne tregojmë me transformimin e realitetit se jemi absolutisht sot në lartësinë e një sfide që është një sfidë për mbar njerëzimin. Duke parë sot spitalin e Vlorës përsëri si vazhdimisht këto kohë, mendova se çfarë do të kishte qenë për Shqipërinë, për shqiptarët kjo periudhë nëse spitalet do të kishin qenë ato që ne gjetëm. Nëse shërbimi shëndetësor do të kishte qenë sot ai që ishte përpara 7 vjetësh. Aty në një kënd ishin ekspozuar dy aparatura. Aparatura të një kohe prehistorike për shëndetësinë, të cilat ishin të vetmet aparatura që Spitali i Vlorës kishte kur ne morëm detyrën. Dhe në ndërkohë në Spitalin e Vlorës, si në gjithë spitalet e Shqipërisë, instrumentat mjekësor ishin të kohës së marrëdhënieve shqiptaro-kineze. Pa llogaritur këtu të gjitha vështirësitë e tjera logjistike në çdo spital. Në çdo spital ku në atë kohë ishte e vështirë të dalloje
kush ishte mjeku, kush ishte infermierja, kush ishin familjarët, kush ishin kalimtarët dhe kush ishin shitësit. Që në tjene në kohë bënin trektinë për spitale. Ashtu si kundër, në atë kohë, ishte e pamundur të imaginoje se në Shqipëri do të kishte spitale që do të ishin vetëm mirë pajisura, po që do të mund të përgjigjeshin pacientëve me të gjitha protokollet mjekësore pa i dhënë se cilit ndorë recetën për të dalë, për të gjetur ilaçe rrugëve dhe pa e detyruar këdo që të vinte me çarçaf e me batanie me vete. Kush flet sot për spitalet e Shqipërisë dhe nxjerr nga goja fjalë të padenja ose i ka parë në kohën e vjetër dhe kujton se janë akoma si sot dhe kur i sheh si janë sot përmes fotografive, përmes videove, mendon që kjo është e paimagjinueshme për të qenë e vërtet, ose i ka të dy sytë në ballë, po e ka mendjen në gjumin e lulit, i ka të dy veshët në vend, por e ka mendjen në dokrat e Monikës, dhe përsërit si në jerm ato që dëgjon. E vërteta sot është që Shqipëria fal këtij transformimi të spitaleve, të shërbimit dhe fal pikërisht kësaj qeverie dhe në radhë parë fal ministre sonë shëndetësisë, ministrisë sonë shëndetësisë, autoriteteve tona shëndetësore, po e përballon këtë sfidë plotësisht me dinjitet dhe Shqipërisë nuk po i ndodh asgjë që nuk i ndodh Amerikës, Francës, Gjermanisë, Italisë, rajonit e kështu me radhë. Është shumë, shumë, shumë e dhimbshme, por është shumë, shumë, shumë e vërtet. Që sot, në këtë situatë, në Shqipëri, shoqëria jonë më shumë se sa problemin e mundësive për të përballuar këtë sfidë, vuan pa mundësinë e një pakice për të gjetur arsye dhe forcë që t'i bashkohet shumicës në këtë sfidë. Një opozit e cila shpresën e fundit për t'u rikthyer në pushtet e ka varur pikrisht tek armiku i padukshëm. Një opozit e cila fatkeqësisht ëndërron katastrofën. Fatkeqësisht ëndron atë që thot për ditë, duke e shitur si t'ishte realiteti që fshihet, por në fakt është ëndra s'pak e fshet e saj. Qiametin, kolapsin e sistemit tonë shëndetësor. Ëndron që vërtet të mos ketë më shtretër për të smurët, që vërtet të smurët të dergjen dyshemeve, që vërtet Shqipëria ta humbas këtë sfidë dhe ata të mund të përfitojnë. E çfarë të përfitojnë? Të përfitojnë atë pushtet përsëri, të cilin e kanë patur dy herë dhe në dyja herët në forma të ndryshme kanë treguar se din ta përdorin vetë për vete, në ndërkohë që Shqipërinë dy herë e kanë çuar në drejtinë e paditur. Një herë në Humner, dhe Vlora e mban mend shumë mirë Humnerën në vitin 97, dhe një herë në Buzë Humnerës në vitin 2013.
Përpara dy ditësh, Belgjika, që është një nga vendet më të zhvilluara, nuk kemi çfarë diskutojmë, që ka një nga sistemet më të mira shëndetësore, u detyrua të marrë një vendim që parafiturohemi për një moment ta kishim marrë ne këtu. Të vazhdoj të mbaj në punë në një spital të sajnë, në një spital të famshëm të sajnë, mjek dhe infermier të infektuar, të dalë pozitiv, të ju thotë vazhdoni punën, se nuk ka më kapacitet për të përballuar nevojën për mjek dhe infermier. Por nuk ka dalë në Belgjik. E kam ndjekur me shumë vëmendje, nuk ka dalë në Belgjik opozita. Të akuzoi qeverinë për terrorizëm shtetëror dhe kryeministrin për terrorist. Nuk ka dalë opozita t'i thotë qeverisë që po vret qëllimisht njerëz. Ky është dallimi. Mund na kishte ndodhur dhe ne. Dhe larg qoftë, mund gjendemi dhe ne. Siç gjendet Italia sot, tani që flasim në shumë zona të vetat. Edhe në Lombardi, ku është ekselenca e sistemit shëndetësor italian dhe europian. Në kushtet që pacientët të rinë të shtrirë ndyshëme. Se s'ka vend. S'ka vend. Por ç'a do të thotë kjo? Dhe si mundet që shqiptarve t'ju flitet sikur kjo flamë ka rënë vetëm në Shqipëri dhe jo në gjithë botën? Dhe si mundet që dhe për një flamë të tillë që bie një herë në shekull, një herë në shekull, të mos gjendet ajo forcë njerëzore, morale, për të bërë njerëzor dhe për të qenë pjesë e përpjekjes për të ndihmuar njerëz? Si mundet që një opozitë e tillë, një parti e tillë, në radhë parë Partisë Demokratike, ti mbetet në majtë gjuhës propaganda e katastrofës e Qametit dhe nga ana tjetër të katandiset ky vend me një president republike që del atje sikur po del në oborrin e ndonjë klubi në një ndërtim pa leje, në ndonjë periferi të humbur, i dehur plotësisht, dhe thot i vë notën 10 kësaj opozite. Natyrisht, është e kuptueshme. I vë notën 10 kësaj opozite, sepse për vete shkon edhe më lart. Ndërron luftë. Jo me Covidin, po me qeverinë. Jo me armikun e padukshëm, por me shumicën që e ka kthyer në shënjesër, si të ishte një forcë armiqësore. Ndërron të bëhet vojokushi mbi tankun imaginar të një regjimi që në fakt është shtypës për Ilir Metën. Kjo është vërtet. Sepse shtyp ëndrën e tij për të vazhduar të sjellë vërdall gjithë politikën shqiptare dhe gjithë Shqipërinë, duke u hequr si i treti i vërtetë gjithmonë. Një herë këtej e një herë andej. Për t'ju ngjitur o njërit o tjetrit nga dy të mdhenjtë, për t'ja lënë përgjegjësinë komplet të madhit radhës që ka detyrën të qeverisë, edhe për të vazhduar të mjel lopët apo institucionet e kthyer në lop për qumshin e ndërmarrjes Monikës. Ky është
sot për fat keq realiteti i një opozite e cila për fatin më të keq në vend të alternativës ka zgjedhur aleancën me Covidin. Në vend të zërit shpresës ka zgjedhur të bëhet zëri i fatkeqësisë. Në vend të forcës për të qarë hallin e njerëzve ka zgjedhur të bëhet fuqia e errësirës mbi mendjen dhe shpirtin e njerëzve. Ja u thash dje miqve tan në Thierrë në një ditë takim. Më shkruante një personalitet i moshuar, emrin e cilit nuk mund ta nxjerr se s'kam autorizim. E njëni të gjithë. Dhe më thoshte shqyr që më në fund fjeta një natë rehat pas i pash pamjet reale brënda spitaleve. Se isha i të merruar nga ankthi që s'ka një shtrat për mua nëse do më duhet. Ja, kjo është opozita. Kjo është opozita që kur tregon brendin e spitaleve, thot është propagandë. Dhe është për të ardhur keq për derdimenet që i ndjekin pas apo që i dëgjojnë dhe i besojnë. Se thua është propagandë për atë që shikon, e thua është fakt për atë që vetëm dërdëllis, është vërtet një fyri e inteligencës njerëzore, por urejtja, mlefi, zilia, dëshprimi, ka avancuar për te i çdo limiti në shpirtin e në mendin e kësaj opozite. Flasin për teste, e çmendën Miletin, Shqipëria bën më pak teste. Ndërkohë që sot, askush, askund nuk i përgjigjet dot pyetjes, pse vendet që bëjnë më shumë teste nuk e kanë ndaluar armikun e padukshëm të përparoj, pse në vendet ku bëjnë më shumë teste zgjiri infeksionit jo vetëm nuk është ndërprerë, por vazhdon të përshpejtohet intensivisht njësoj si kudo tjetër, pse në vendet ku bëjnë më shumë teste nuk ka më pak të vdekur. Dhe sot kjo është thyer në një debat brenda për brenda komunitetit shkencor të planetit. Dhe ka deri dhe mendime që nxitja për të bërë teste pa fund është e lidhur edhe me interesat financiare të lobeve të industrisë farmaceutike. Deri këtu, që do të thotë që ka një fakt që bërja e shumë testeve nuk ka sjell në ndryshim në dinamikën e epidemisë. Dhe këtë nuk e them unë, këtë e thonë burimet për cilave unë mësoj për para se të flasë për këtë punë, se nuk jam ekspert i kësaj punë, ndërkohë që Shqipëria e them me plot gojen, ka një komitet ekspertësh të nivelit ndërkombëtar, jo vetëm sepse janë individ me eksperiencë, me studime jashtë, me eksperiencë nga shtetit, apo të lidhur në kohë reale me institutet e shëndetësisë dhe me komitetet shkencore të vendeve të ndryshme, por sepse ju kanë dalë fjalët deri tani. Unë habitem si mund të ketë njerëz që e han këtë broçkull, që ne s'pas kemi shumë teste, se s'dash kemi t'i bëjmë ne, ose se s'mund kemi t'i bëjmë ne, po pse s'mund kemi t'i bëjmë ne, nëse komiteti shkencor, komiteti teknik i ekspertit do në kështë kërkuar, të blini më shumë, do kështë mblerë më shumë, kur ne kemi mundësi sot, në këtë fazë, dhe falë një politike absolutisht
të suksesshme me financat publike, edhe në këtë fazë, dhe fal një larkpamësie për të mos i hedhur gjithë municionet që në fillim, në këtë luftë që nuk dihet sa zgjat, mundësinë që të paguajmë në mënyrë dinjitoze, që asë nuk e prisnin fare ata naftarët dje. Kur kemi mundësinë sot të themi, do t'ja u dyfishojmë ndihmën ekonomike deri në fund të pandemisë, të gjitha familjeve ndihmë ekonomike. S'pas kemi ne mundësinë të blejmë më shumë tampon, por fakti është që as komiteti teknik nuk e kërkuar dhe as numri i tamponëve të bërë nuk ka rezultuar të jetë një problem në raport me epidemijë. Tani njerëzit shkojnë bëjnë tampon tek privati. Pse shkojnë i bëjnë tamponet tek privati? Një pjesë e madhe e njerëzve që nuk kanë simptomat shqetësuese. Pse i bëjnë? Ne nuk mund i dalojmë. Por ne ju themi, dëgjoni mjekët. Dëgjoni mjekun e familjes. Dëgjoni urgjencën kur merrni. Nëse nuk ndihesh mirë, silus gjisoj si ta kesh Covidin. Qëndron shtëpi, bëj ato që thon mjekët, nuk ka nevojë të vraposh për tamponin. Për çfarë bën? Për çfarë të duhet? Sot që flasim, Lombardia ka të njëjtin problem. Flisa e ministri jashtëm italian dhe më thoshte të njëjtën gjë. Turren shkojnë, bëjnë tamponat e privati me kosto maramëndëse dhe marrin lloj-lloj ilaçesh që ju kushtojnë shumë dhe që nuk duhet i marrin, se ose nuk ju bëjnë gjë, ose ju bëjnë dëm. Pse? Për çfarë arsye? Për çfarë arsye? Është një smundje dreqi, shumë befasuse në mënyrën si të kap, por ka disa gjëra shumë thjeshta që tani më kush i ka ndjekur nga afër. Etapat duhet i ketë mësuar përmendsh. Duhet i ketë mësuar përmendsh çfarë duhet bësh. Dhe nuk është një smundje që mund ta mbysësh me antibiotik. Sado vdekeprurse që është, kur je në kushtet e shtëpisë, s'ke pse shkon edhe mbyt vete me ilaçe. Që e përsëris e thon mjekët. Dhe përsëri, sot në mëngjes, një nga ekspertët që unë kam folur, se flasë vazhdimisht me ta, më dha të lutem, kur del përsëri të këtë gjë, mos bleni ilaçe kot. Në Itali problemi është që privatët të ngarkojnë me shumë ilaçe. Janë të lidhur me farmacit. Pse shkoni blen? Merë mjekun e familjes. Mjekët e familjes e din se çfarë duhet thonë në bazë të protokollit. Kura bazë e Covidit është e publikuar për ata që janë kush e shtëpie, në momentin që je në gjendje më të vështirë, të marrin të çojnë në spital, dhe në spital ka shtretër. Nuk ka mungesë shtretërish. Në spital ka kushte, s'ka mungesë kushtesh. Dhe nuk ka asgjë që është në një spital tjetër, ku doni unë Europë që se kemi, nga të gjitha pikpamjet. Pse i çoni politikanë në Turqi? Cilët politikanë çojnë në Turqinë? Damian Gjiknuri është në Turqi. Blendi Klosi nuk e kurojnë në Turqi. Ministra e Financave është në Turqi. Ne nuk mund ndalojmë askënd të shkojë edhe në Turqi. Por antarët e qeverisë janë këtu të gjithë. Ca e kanë kaluar, ca janë duke kaluar, dhe pa diskutim që nëse do jetë nevoja, do shkojnë në spitalin publik. Shefja e epidemiologjisë të Shqipërisë, profesoresha Silva Bino, që ju e keni parë të gjithë, e pati në gjendje të rëndë, nuk ikun në Turqi. E kaloi në spitalin infektiv të Tiranës. S'ka mundësi, shkojnë në Turqi? Pa tjetër që ka. Pse shkojnë në spitalin infektiv të Tiranës? Sepse duke qënë shumë bërë në brëndësi të gjithave, e di shumë mirë që s'ka në Turqi asgjë më shumë se sa këtu. Dhe e di shumë mirë
që le të thonë çfarë të duan për mjekët dhe infermierët tan, ata janë heroj dhe janë absolutisht në lartësinë e detyrës. Nuk ka pyll pa derra. Nuk ka. Ka derra në parlament. Ka derra në opozit. Ka derra në çdo fushë tjetër. Ka derra edhe mes mjekëve dhe infermierëve të Shqipërisë, patjetër. Por e them me përgjegjësi dhe me diturinë e njeriu që prej 7 vjetësh e ndjek nga brenda të gjithë punën për transformimin e sistemit, që shumica dërmuese. Dërmuese, jo shumica, por shumica dërmuese e mjekëve dhe infermierëve shqiptar nga Bajramcuri në Konispol janë absolutisht në lartësinë e detyrës. U përqendrova te kjo temë, ndërkohë që jemi këtu sot në këtë vend këtu. Për ju dhe për të gjithë vlonjatët është e qartë se çfarë ishte ky vend përpara pak kohë. Jo përpara 100 vjetësh, as përpara 50 vjetësh, por përpara 2 vjetësh. Një viti, deri përpara një. Çfarë ishte ky vend? Për ata që nuk janë vlonjat, asë kanë idenë fare çfarë ishte ky vend, se s'ka pasur ndonjëherë turist, e s'ka pasur ndonjëherë vizitor të Vlorës që të kenë kaluar nga ky vend, se këtu duhet kaloje me mask. Para se të vinë Covidi. Nga era e keqe dhe duhet mbyllje sytë se s'kire qa shikoje fare. Këto ishin të gjitha të fsheura në mplurin e arresës dhe me lëkur të rrjepur komplet si kur i kishte zën në një epidemi e i kishte lën të kalbeshin bide. Këtu nën këmët tona nuk ishte mundësi të ecje, pa ka përzyer nga gropa në grop. Shiteshin lloj-lloj mallrash rrugëve dhe asë nuk i shkonte mendja këtij djalit që ka hapur këtë lokalin se mund të hapte një ditë lokal këtu. Pse na duhet mandati i tretë? Për një arsye shumë thjeshtë. Se në anën tjetër është si çishte, nuk është si këtu. Tani imagjinoni ju që luli me Lesko në Vlorës ta bëjnë dhe anën tjetër si kjo? E parafiduroni dot ju? Jo vetëm nuk do e bëjnë anën tjetër si kjo, po do ta shtroj Lesku këtu me raki e me qofte, e do bëhet këtu ansambli polifonikit dhe dehurve të Vlorës, e zdo ket familjarë që do kërkoj, do kaloj këtej. Për kundraj, do i thonë dhe kalamajve, po s'kaloni andej, se i gjeni Leskon tap, edhe ju gjen belaja. Dhe kështu është kudo, se shpuna me Leskon. Leskua, vlonjat e kemi, tonin e kemi. S'kemi që e të bëjmë. Por, kështu është me çdo gjë. Sot pam urën në rrugën e lumit Vlorës. Është ende e pa përfunduar. Ne do e përfundojmë. Kujtoni ju se mbetet në këmbë ura për edhe në ta? Apo kujtoni se do kthejnë sytë më ata nga qytetet? E dini pse? Ata e urrejnë qytetin. Nuk e thonë dhe nuk e din as vetë, po ata urrejnë çdo gjë që lidhet me qytetin. Urrejnë pasërtin, urrejnë rregullin, urrejnë bukurinë. Keni parë ju në një parti politike që thotë jemi krenarë që kemi ndërtuar qytetin e parë pa leje në botë? E një parë sali unë kërëtet jemi krenarë, thoshte mbathore se ky është qyteti i parë pa leje në historinë e njerëzimit, mrekullia 8 e botës. Vlonjatët me shumë të drejtë thonë
brenda lagjeve është siç ka qenë ashtu, është po e vërtetësh. Nuk e mohoj unë. Po kush do i bëj ato lagje? Leskua? Apo Luli? Apo do i Monika t'ju bëj teqe t'kuqe? Që të futeni aty të shifni filxhanë dhe të mbroni nga Covidi. Kush do i bëj? Se Saliu s'po e përmend se atë për fat mirë dhe demokratët e Vlorës nuk e duan ta dëgjojnë. Ne do i bëjmë. Prandaj duhet mandati i tretë që të vazhdojmë. Për pak kohë fillojmë me dy bloqe të mëdha, në Çole dhe në Kume. Po ka të tjera akoma. E si mund të bëheshin në 7 vjet gjitha këto që nuk u bën për 100 vjet? Dhe kështu është për çdo sektor. Po pse ju kujtoni se spitali i Vlorës mbetet siç është, po erdhën ata? Më kujtohet një herë këtu në Vlorë ka qenë, erdha takova drejtorin, ishte një PD-s, drejtori spitalit, një burr i mirë ishte, doktor. Unë isha në opozitë dhe shkoja në për spitale atëre, për të parë pra dialogun me... E da i më priti me të ndrejtën, tregua burë. Pas të kohë që të kohë i të ashtë spitali, se kam të, ma morën. Kushtë ta mori të është? Po morën një dytë partista, i futa në punë, tha, më ngritë një celurit demokristian e ta morën spitalin. U bë drejtor një demokristian. A i ishte një i PD-s, kjo i kështë marën punë, për t'i bërë ndërë, si shbërë që në atërë këto, i morën spitalin. I maninon ju tani, t'ja u marën Monika spitalin, se që bërë. Ju thot, ishin për parës dhe bardha, shtriuni për avdes këtu, dhe jo avdesin që bëjnë njerëzit në për gjami besimtarët, avdes LSI-e. Të shtriesh atje edhe të tregosh gjepat. Po, infermierët kujtojnë se do rinë në punë, këta që kanë hyrë me merit, me portal, me të tëra. Do venë në dorin atje këta. Apo mjekët e rinë, dorin atje. Se kjo nuk është diçka që e imaginoj unë, kjo është diçka që ka ndodhur për para. Të merni në këpucar, të bëni infermier, thosht e goshta dhe shiringa aty janë. Se po janë ngullë putës, se po janë ngullë njeriut, nuk ka problem, rëndësi ka të kesh tesrën e LSI-së. Se pak gosht kanë ngullur këta në përtule dhe dunjas, edhe në emër të shkencës. Po mësusit, që kujte, gjitha mësus, doli një mësuse, për pare janë tre ditësh bashkë me Lulin atje dhe tregonte sa e rëndë është jeta. Sa e rëndë është jeta, nën Covid. Është në puna jo. Asë nuk ka ndërmën të apreki njëri me dorët. Sepse ne nuk jemi si ata. Mësus ish mësus. Po në atë ko, kujtoni se ishte film, kthehet prap, që i merin gjithë mësusët, i vinë në resht, se do vinë dhe Saliu, të tërë, dhe bëheshe mësus anglishte me institut fiskulturë. Bëheshe mësus biologjie me diplom veterinarie. Dhe jo veterinaria e lartë. Sa ishim mësusit kur bëri Lindja Nikola reformën që tha parësimin për katë? Mësus parësimin për katë, sa ishim? Sa ishim? Një lukuni e tërë. Po nga vini nga ta? Nga këta pra. Dhe imaginon tani të të mledhin gjithë shkollën për të prit Lulin. Se për të prit Saliu në hajde. Po të shkollën dhja se do vi Luli. Qatë ju them më, të tëra janë në proces. Ne kemi bërë shumë dhe simboli pasqyra për të parë si ishte, si është dhe si duhet jetë është Vlora. Po të nisemi nga si ishte,
s'kemi qa diskutojmë fare. Nuk kemi qa diskutojmë. Se njerëzit tani janë mësuar, po kur vijan Vlorën, kur ishin në opozit, në ora 6, s'kishte më njëri në rrugë. Ku të dilnin, ku të shkonin. Edhe ditën mund bjen grop, jo natën. Sot, Vlora është bërë me jetë nate. Po me jetë nate për familjarët që dalin për të rinjt. Dhe këto nuk janë fasada, se ai djali aty me ata djemt që punojnë dhe që shërbejnë nuk janë fasad, janë familjarë. Janë njerëz që çojnë para në shtëpi nga një vend ku deri dje nuk afrohej njëri fare dhe ishin qepenat mbyllur, qepenat e kohës luftës. Lungomarja nuk është fasad. Lungomarja ka ndryshuar ekonominë lokale. Jo vetëm sepse janë shumë fishuar lokalet aty. Është shumë fishuar punësimi aty. Janë shumë fishuar të ardhurat aty. Por edhe sepse është shumë fishuar numri njerëzve që ndalojnë në Vlorë. Kur ikin për poshtë apo kur ikin për lartë. Është shumë fishuar numri njerëzve që nisen për të ardhur pikërisht për të qëndruar te lungomarja për një drekë apo për një darkë. Po është rritur edhe vlera e apartamenteve atje. Dhe vlera e pasurisë. Këto e pasuri. Qa vlere kishin këto? Kush i blende këto deri për para se të bëheshin këshu? Sot është vështirë t'ju afrohesh. Sepse ka një vlerë tjetër. Dhe ajo që ne duhet dhe që unë dua që të bëjmë është vazhdojmë dhe si këtu, si atje, të bëjmë dhe gjithë pjesë e tjera. Të bëjmë dhe gjitha bloqet. Kush dhe i bëjto? Kush dhe i bëj? Leskua? Leskua dhe i bëjto? Se mija të agronë shërën e humorën atë. Sa i bënde me call center këto punë. Dhe në fund fare dua që ta përgëzoj profesoreshën që doli foli këtu dhe gjitha ta që kanë marë kurajon që të shprehin nga dëshmërinë e tyre për të bërë pjesë e skuadrës tonë, sepse realisht ne kemi nevojë të vazhdojmë të ripërtrihemi, të vazhdojmë të bëjmë atë që ka bërë Partia Socialiste qysh në kryet herës, qysh në kryet herës. Dhe sigurisht ta bëjmë gjithmonë më mirë. Kur unë kandidova, se kujtoi Gramozi dje, se unë s'kam dashur t'i them këto gjëra publikisht me këtë rast, po Gramozi me që e tha, tani i bie që e kemi atë lejen e partisë për ta thënë. Kur unë kandidoa për kryetar partije, Partisë Socialiste, nuk futesha dot në konferencët e partisë. S'më lini të futesha. Isha kandidat. Jo thoshin s'ke bërë, nuk e ke bërë atë, nuk e ke bërë vitet në partijë që të futesh brënda, se isha antar i ri. Mbasi isha fituar dyre bashkinë e Tiranës. Nuk më lini të futesha brënda. Por, nga nga tjetër, unë isha aty sepse Partia Socialiste dhe kryetari para ardhës më sollën. Tani, këtu ku jemi, Vilma ishte pedagoge, sot është deputete. Fatja ishte në Vjenë, sot është deputet. Dhe kështu plot e plot shumë bujtje, Dritani ishte në profesion, sot është kryetar bashkije. Vullneti ishte në punën e tij, ishte sipërmarrës. Sot është deputet. Dhe gjithë këta njerëz cilët janë në këto pozicione, dhe në këto detyrat larta, dhe në këto përgjegjësit larta, sepse kanë bërë diçka në jetë. Sepse kanë treguar që në punën e tyre janë pak më shumë se sa thjesht njerëzit që bëjnë punën e tyre. Janë edhe qytetarë të angazhuar.
Dhe kështu ka plot të tjerë. Dhe të gjithë duhet anjejnë absolutisht se ne i mirëpresim. Jo të gjithë mund të bëhen deputet, por skuadra jonë e vitit arshëm duhet jeti skuadrë që është më e mira që kemi pasur e deputetve, por një skuadrë me të tjerë prurje të reja dhe jo vetëm të rinë në mosh, por të rinë në mëndje, në shumë nivele politike të qeverisës. Dhe për këtë arsye, u mendoj që askush nuk duhet të nguroj. Ne nuk bëjmë një farsë. Ne nuk ngrëm komitete si komitetet e Lulit. Ngriti një komitet të tërë, mori dhe një ish president Republike për të vrarë djalën e Fariut, a kuptoni vëve? Ngrihet një komitet i tërë për të pushkatuar djalën e Fariut. Edhe për t'i ngulur një thik aty Babales, duke ju thënë që ne po demokratizohemi, do pyesim partinë, po çfarë pyeti partinë, imagjinoni ju thoshim juve, hajde në votim, po jo të votoni këtë doni, por të votoni këtë s'doni. Keni parë ju këtë? Vetëm Luli mund i bëjto. Voto kë nuk do. Me i fjalë mi hiqni këta mua se unë nuk kam kurajë t'ja u them që ju sjeni për këtë punë. Ose që mbaroi emisioni juaj deri këtu, ose shumë faleminderit, po tani do t'i vira jo, komitet. Edhe vajti Bujar Nishanin, nxori patllaken, ja kërciti çunit Fariut, edhe ra dëshmor çunit Fariut. Se dhe këtë fjalën dëshmor është problem ta përdori njeriu se na mërzitet ligja. Se e ka kapur me dëshmorët tani. E nuk i lë as dëshmorët rehat se kërkon vota. Kërkon vota. Se po i falimenton ndërmarrja. Edhe bën atë që nuk e ka bërë asnjë president, asnjë kryeministër, asnjë mbret, asnjë general, askush në histori. Në histori në asë një vënd botës. Jep dekorata për njerës që ka ndruar jetë para se të linë të vetë. Mu t'japësh dekorat për t'i këj që sot bijen kërët dhe tyrës. Pa tjetër, edhe i adorëzon familjes. Jep mbretresha Anglis dekorat për ushtarët e rënë në Afganistan pak ditë më parë. Po t'jap është dekorat për erojnë e luftës. Ata janë erojnë luftës, janë erojnë popullit. Qa i bënti? Mjeshtë transporti? Apo mjeshtë rapune? Apo antarë lësë ije? Antarë të kryesis? Dhe, duke dhënë dekorata, ti dalon dikën nga tjerët. Si mund të dalosh një hero nga tjetëri? O jepja të 28.000-ve, o të rishu nga e punë. Pse që nga Vojokushi, mjeshtër sporti, si pas likes, e si nga Lidemi për shumë. Se është kaq absurde kjo, sa na futi të tërve në këtë vorbull, dhe në këtë vorbull nuk mund do të dalësh me sukses në përpjekjen për ta shpjeguar, përveç se përdorësh dhe humorin. Se është për humor kjo punë. Sidoqoftë, unë besoj që ne i kemi të gjitha arsyet për të kërkuar mandatin e tretë dhe çdo shqiptar, jo vetëm socialist, po dhe demokratët. Demokratët kanë dhe një arsye më shumë. Për shembull, demokratët e Vlorës. Tani janë vlonjat këta dhe pastaj demokrat, apo këta janë demokrat dhe pastaj janë dhe vlonjat. Në Vlorë duhet votuar vlonjatësha, si pas me. Nuk ka këtu socialistë demokrat, se kjo këtu është për gjithë. Dhe ajo andej, që së shbërë akoma, mbetet ashtu për gjithë. Por, për te i kësaj, çdo demokrat kudo, këtë llogari do të bëjë,
Se janë edhe kuksianët për shumë. Që ju kam thënë, do i sjellë me avion, të votojnë për tënë. Nga Londra. Ata që kanë sharë më shumë për aeroportin e Kuksit. Po ata për qatë dhe ta votojnë për tënë? Që t'ju mbyllë aeroportin? Apo t'ja u bëj parkim për kamion? Se janë gjëra që kanë ndodhur. Janë gjëra që kanë ndodhur. Po ata kanë dhe një problem më të madh të herë, se këtë herë është kaq problem vota demokratëve, se s'është për Lulin, s'është për PD-n, po është vot për ta marrë peng PD-n me votën e tyre, se e jep Lulit, po ke Monikën me atë, me lapsë ndorë, llogarit do i mbaj Monika, se lullit e në aritmetik nuk është aqë fort. 77-22. Monika e ka 77-4227. Dhe me që përmënda aeroportin, duhet ju them, atyre vlonjatve që thone, a, sa i bukur aeroporti Vlorës, sa po zbrita në aeroportin e Vlorës, da. Këtë që kanë thënë gjithmonë, që ne aeroportin e Vlorës e kemi premtuar dhe do të ndërtojmë. Nuk diskutohet. Arsyeja e vonesës së procesit, mbasi procesi u hap, nuk lidhet me ne. Ne hapëm procesin përpara fillimit të pandemisë. Pandemia na detyroi ta ndalojmë procesin për shkak se ishte e pamundur që të vinte njëri për të aplikuar, siç i ndaloi gjithë bota këto procese. Aq më tepër në industrinë aeroportuale dhe ajrore, që faktikisht është më e goditura nga gjitha. Dhe kemi vazhduar çdo ditë përpjekjet për ta rihapur procesin. Procesi do rihapet aty ku është lënë, pra gara ndërkombëtare, dhe aeroporti i Vlorës do ndërtohet. Kjo nuk diskutohet. Tani, edhe sikur për një moment disa të dyshojnë, shanset që të bëhet një aeroport në Vlorë janë më shumë me ne apo me Leskon dhe me Lulin. Shanset që çdo gjë tjetër të bëhet, zgjidhe merë, çfarë, janë më shumë me ne apo me Leskon dhe me Lulin. Dhe për shqiptarë dhe për demokratë shqiptarë, pyetja shumë e thjeshtë, shanset që të bëhet ajo që ju keni hall të zgjidhet, që ju keni dëshirë të ndodhë, janë më shumë me Lulin, Liken, Monin dhe Saliun apo me mua dhe Partinë Socialiste? Shumë e thjeshtë. Ne sjemi absolutisht më të mirët. Sjemi më të mirë që mund gjenden në këtë qell. Pa tjetër kemi të meta plot. Pa tjetër kemi bërë gabimet tona. Pa tjetër kemi boshlëgje. Po më të mirë se ne, për këtë punë, nuk ka. Dhe nuk do ketë edhe për shumë kohë, ma besoni. Dhe sot që flasim, ata që pretendojnë se janë më të mirë, janë shalqime prov. Kungu i kanë dalë të tërë kur kanë pasur në dorë atë që kërkojnë dalë i marim prapë. Kështu që jam i bindur plotësisht se dit pas dite njerëzit që janë në më dyshje, apo ata që thonë sot që s'duhet votoj, do të kuptojnë që këtu nuk ka vend për më dyshje. Këtu nuk ka vend për më dyshje. Këtu rruga është e qartë.
Dhe në këtë rrugë të qartë, unë i ftoj të gjithë dhe njëherë që të na bashkohen si profesoresha që foli, si tjerë që janë këtu që kanë shprehur interesin, sepse ne duam, pikërisht sepse jemi të vetëdijshëm që kemi boshllëqe, pikërisht jemi të vetëdijshëm që kemi tmeta, pikërisht jemi të vetëdijshëm që patjetër në këtë shoqëri ka njerëz që janë edhe më të mirë se ne. Bujrum. Bujrum. Bujrum është shumë e lehtë të luash futboll dhe të bësh gola duke qenë në shkallët e stadiumit. Është shumë e lehtë. Është shumë e lehtë t'ia bësh kompetentit atë që s'duhet. Po të zbresësh bësh kompetentin në fush është punë më e vështirë. Sidoqoftë fusha është e hapur. Bujrum të gjithëve dhe ne jemi këtu me të gjithë dhe për të gjithë. Faleminderit.